Kur të vjet burëria në diskutim, ti tregon akoma dhe më shumë burëri. Jacqueline Lekatari dërgon mesazhe në Big Love, për cilin personazh e kishte fjalën ajo? Banorët e shtëpisë Big Brother VIP 3 kanë marrë mesazhe dhe surprizat të ndryshme nga familjarë, mbështetës e suportues, por së fundmi edhe nga personazhet e njohur. Një ndër personazheve të njohur ka qenë Jacqueline Lekatari, e cila ka treguar mbështetjen e saj për një ndër banorët, i cili është Meritoni. Meriton, kur të vihet burëria në diskutim, ti tregon akoma dhe më shumë burëri, duke qenë një njerëz dhe jo lojtar. Loja jote është shumë e bukur, por mos harro që në fund ti je fitues dhe nuk është jeta virtuale, por reale, ajo njerëzore, pjesa jote më e bukur. Unë di që nuk je përndjekës dhe perfeksioni yt te gruaja nuk është ai i turmës, por i cilësisë. Ti je luftëtar dhe luftëtarët kanë mentalitetin kampion. Të kam xhan, të përshëndes shumë, je shembulli një gruaje dhe vajze shumë e mirë, të përqafoj dhe të kam shumë xhan. Ishte ky përgjigja dhe reagimi i meritonit.